Grabitet një palat në durës, por ruhen nga forcat e policis. Një gjarja ka ndodhur në një palat në kompleksin i ku një patrullë policie po e ruan të prej ditësh pasi palat i futej të godinat e dumtuar nga tërmeti 26 nëntorit. Pes kate të këti palati u shkateruan plotësisht nga goditja 6.4 e shkallës rikte. Palati ka 285 hyrje, nga të cilat 2 janë vjedhur nga gabicit pritet një oftimi zyrtar i policis për detaje nga grabitja dhe autorët.